Kosova ka kaluar në për vështirësi të shumëta duke përjetuar kriza të shumëta ekonomike njëra pas tjetrës. Ju shpesharini shfaqur kritik ndaj qeverive, sidomos edhe ndaj kësaj të fundit, nuk e keni kursyer. Pse nuk po ka investime të mëdhaja në Kosovë? Fillimisht, kritika nuk është domosdoshmërisht edhe armiqësi. Njerëzit që shfaqen kritik me një drejtim caktum, ma tepër e bëjnë këto për me dhonë një ide, ose me dhonë si këshill, ose për me nëzit njerëz të cilët janë aty afër që t'jenë ma pëntorë dhe ma fleksibil në këtë drejtim. Tema investimeve ka mungu edhe të kje qeveri të cilën populli shqiptar ose kombi shqiptar në Kosovë e ka zgjedhur si një lloj qeverie të shpresës ose si një lloj qeverie e cila ishte revolt ndaj qeverive paraprake. Mirë po, shihet një impotencë jashtëzakonshme në drejtimin ekonomik të vendit. Pse ndodh kjo? Unë e kam ndoshta një lexim. Për shembull tek artët e ushtrisë, tek lufta, komandanti kryesor zgjidhet ai i cili i njeh të gjitha armët. Më thonë, zgjidhet dikush i cili të gjitha armët ishtin në funksion të betejës edhe të veprimit edhe të rezultatit më të mirë. Dhe në kryeministri jonë ka pas shenja të një kryeministri të lexuar, mirë po tek aspekti ekonomik po shihet edhe po vrehet bashkë me stafin e ti, bashkë me kabinetin e ti që ka, po vrehet që ka një stagnim të jashtëzakonshëm. Shpjegimet të tyre që kemi ndalë gjakderdhen financiare, e kemi ndalë korupcionin e këto, nuk janë shpjegimet të qëndrushme për një ekonomist të vërtetë dhe për dikë i cili e vëren me kujdes zhvillimin ekonomik të vendit. Investimet e huaja janë në çdo nivel. Ministria e Ekonomisë ka projekte që presin në zyrtarët e saj që një kohë të gjatë, projekte të cilat duhet të implementohen dhe të kalohen në qeveri si investime strategjike dhe të votohen pastaj prej Parlamentit Kosovës fillimi i miratimi i këtyre investimeve. Mirë po ato presin në zyrtarët e qeverisë me shpjegime banale nga më të ndryshmet. Pastaj u pa edhe raporti i fundit ose rezultatet e investimit e harxhimit të buxhetit të ministrive, e cila ishte një shenjë e keqe që ministrat e disa ministrive, do të thonë, nuk e kanë harxhuar asnjë përqindje solide të buxhetit të cilin e kanë për investime. Pastaj investimet kapitale me 11% është mangësi shumë e madhe, dhe një diçka tjetër që njerëzit duhet me ngritë zanin është që buxheti i parapam për investime kapitale ai duhet të investohet, sepse paraja zhvillohet kur bën rreth, kur gjiron, më thonë kur e kryen gjiron e saj ekonomike, dhe për ndryshe ajo është e destinume me humb vlerën, sepse dhe humbjet janë në dy drejtime si vjetë. Drejtimi i parë është mos fitimi në investimet që është dashur të ndodhin, pritë dhe më thonë rezultati i investimeve mungon, dhe e dyta kemi edhe inflacionin i cili ka qenë të masa e 14-15% për Kosovën, që është një inflacion jashtëzakonisht i madhë. Për shambull, një banknote 100 eurove para disa kohë, sot fuqin blerëse e ka 75 euro. Pra mendoj e buxheti i mbajtur, i mos investum të 670 milion ose 700 sa u përmend, më thënë, me zhvlefcimi i saj me 15% është humbje e madhe dhe jashtëzakonshme. Qeveria nuk përshihet që ka një lloj potence ose një lloj strategjie që si t'i qasët ekonomisë e vendit. Qeverit e kaluam shpeshherë janë identifiku si qeveri me probleme, me korupcion e kështu me radhë. Edhe disa prej justifikimeve
që ndërlidhen me çështjen e investimeve, kanë të bëjnë pikërisht me këtë lloj fenomeni, me korrupsion, nepotizëm. Megjithatë, hiç më larg se Ballkani, ne shohim shembuj kontradiktor. Kemi shtete, mos me qujtë kështu, super të korruptuara, mirë po që nuk vujnë prej investimeve të jashtme, ma dje dhe të mdhaja. Pse ndodhë kjo në rastin e Kosovës? Ti marim si shembuj qeverit e Lajonit. Qeveria e Macedonisë, sidomos në kryeministrin Zaev, ka realizu disa projekte të jashtëzakonshme të investimeve të huaja. Në thomë dhe në indeksin e qeverive të korruptuara, në indeksin e vendeve të korruptuara, Macedonia ngritet bukur lart në nivel. Është njëjta gjë pastaj edhe me qeverinë shqiptare. Do të edhe në Shqipëri korrupsioni është çështje e përditshmërisë, e diskutimeve të përditshme. Do të thotë pastaj qeveria e presidentit Vučić është një nga prej qeverive e cila korrupsionin e ka diçka gati të natyrshme. Mirë po, atje ndodhin investime. Atje ndodhin investime. Po ne duhet ta gjejmë pyetjen pse? Si ka mundësi që, për shembull, qeveria jonë është një qeveri e pa korruptuar, ndërsa mungojnë investimet, mirë po në qeveritë e vendet të tjera, ka qeveri, ka korrupsion, mirë po ka edhe investime të mëdha. Për shembull, në presidentin Vučić për një kohë gjatë mandatëve të tij, deri tani, Serbia ka ngritur kapacitetet e energjisë gati me 8000 megawatt të reja, ndonë e cila është një fuqi e jashtëzakonshme e prodhimit të energjisë elektrike. Nën drejtimin e tij, Serbia ka eksportu armë në vitin 2021, ka eksportuar armë në vlerën e 350 milion eurove. Dhe të tëtë është një vend ku ka korupcion, po si do qoftë ka edhe gjiro ekonomik edhe ka investim ekonomik. Ne duhet ta nxjerrim në pa pse nuk ndodhin këtu në Kosovë. Ku është problematika e vërtet? Çka e pengon? Pse nuk ndodhin këto investime? Çka e pengon? Cila është një, mos është një dorë padukshme e cila bizotron këtu edhe e kryen një lloj, qoftë një lloj sabotimi, ndoshta të themi, ose një lloj imponimi prej të figura kyçe në pozicionet kyçe të qeverisë dhe në ndjekë të saj, në dikasterat të saj, që nuk i kalojnë investime strategjike. Këtyre pyetjeve duhet të gjendet. Kush duhet t'ju përgjigjë këtyre pyetjeve? Këtyre pyetjeve duhet t'ju përgjigjet në radhë të parë inteligjencia e shqiptarëve, duhet të ingresë si pyetje. Pastaj këto pyetje duhet të bëhen mediale, dhe me këto pyetje duhet të tentohet të kërkohet përgjigja, të tentohet të kërkohet zgjidhja, sepse janë me të vërtetë pyetjet e cilat duhet të shtrohen. Donë çfarë ndodh, pse ndodhin këto? Donë të gjitha ministrit i kanë bllokuar të gjitha projektet. Kosova është në një stagnim ekonomik. Kanë qenë marrinat e jashtëzakonshme deklarimet e Ministrit Financa që kemi 25.000 të punësuar, kemi ha vende pune dhe gjerat e tjera. Nuk janë vende pune ato. Ekonomia informale, në qofë se regjistrohet, a i nuk regjistrohet si vend i ri pune. E vërteta është që këtu ka një degradim ekonomik të jashtëzakonshëm, përshkak se kryesoria po humbet, njerëzit po largohen më të madhe, investimi më i madhi i Kosovës është në fuqi njerëzore, në burimet humane. Dhe të të kemi diskutuar këtë më bashkë edhe ma herët, kjo po vazhdojnë, trendi i kjes është i largimit është i jashtë zakonqëm. Dhe kjo është humbje e madhe. Përveç sektorit privatit, cilat me tenderet janë, themi kushtimisht, janë në nivelin zero. E shetita Kosovën kretë rrëth e qarkë në të gjitha qytetet isha, edhe nuk shijet asë një makineri pune. Nuk shijet asë një bagerë dikun në për rrugë, nuk shijet asë një urë, nuk shijet dikun që ndërtohet një stacion treni, nuk shijet dikun që ndërtohet një stadion, nuk shijet asë gjë në ndërtimet e infrastrukturës. Po thua që ka projekte që presin në sirtar të ministrive. Me që je biznismen, mund të anuhat është më mirë. Mos ka të bëj kjo me një farë loj lufte hibride për cilin flitët?
Termi i luftës hibride, këtë duhet ta sqarojnë njerëz të adekuat të kësaj lëmije. Lufta hibride është koncept i veprimit të gjitha mjetave jo konvencionale dhe konvencionale dhe metodave për ta dobësuar kundërshtarin, për ta penguar zhvillimin e tij, për ta orientuar drejtimin e tij. Shfaqet lufta hibride shfaqet jashtëzakonisht agresive në momentet kur ka gjëra dhe ka elemente, ose ta themi më mirë, shfaqet agresive në momentet kur vendi merret me tema serioze dhe me tema të një rëndësie ma të madhe, edhe kjo luft intensifikohet. Ne, për shembull, vërejmë rezultatet e luftës hibride, i vërejmë në media, në orientimin e opinionit publik, në njerëzit të cilët ftohen në emisionet e kësaj, e rezultatet e luftës hibride i shohim në ngritjen e njerëzve mediokër në politikë, e shohim në hartimin e listave të njerëzve me një inteligjencë të jashtëzakonisht të ulët në karrigët e parlamentit, e shohim me dezertim nga detyra, do të thotë shohim ushtarak të luftës që detyra e tyre primare ka qenë fuqizimi i FSK-s dhe avancimi i saj, i lënë katedrat e edhe kazermat e FSK-s dhe drejtohen ka parlamenti. Pastaj shohim edhe lobingje të ndryshme të cilët imponojnë çdo qeverie shqiptare që vjen, i imponojnë njerëz me agjenda të caktuara dhe sigurisht është rezultati i tyre është pengimi i investimeve. Lufta hibride tregon që këtu për shembull më tepër investohet në OJC, të cilat krijojnë kauza artificiale ambientaliste, thuase ambientalizmi është çështja jonë kryesore, ndërsa ne kemi shkallën e varfërisë në popull e kemi tepër të lartë. U panë rezultatet e protestës në cilën morën pjesë edhe fëmijë në Klin, ku aty u angazhuan edhe deputet të lëvizjes vetëvendosje për ta penguar njërën nga firmat më prestigjioze, ThyssenKrupp, për ndërtimin e fabrikës së çimentos në Klin, dhe tema ishte ambientalizmit. Pastaj për shembull për ta ilustruar edhe më tepër, në Mitrovicë, në pjesën jugore të Mitrovicës, ka institute që merren me X insektin, gjoja se ky insekt do të thotë ushqehet me mbetjet e minerave, me mbetjet minerare, dhe është i dëmshëm për organizmin, ndërsa ne edhe na orientojnë totalisht jashtë shkollave teknike dhe jashtë një mundësie që t'i vëmë në funksion pikrisht të pasurit tona. Lufta hibride rezultatin kryesore ka kur arrin me pengu kryeministrin ose një qeveri të zgjedhur i apren fuqin qeverise e deri dikon dhe arrin ndoshta edhe ta komandoj edhe ta drejtoj deri në pafundësi. Për t'i bërë ballë luftës hibride, inteligjencia duhet të jetë vazhdimisht aktive dhe asaj i bën ballë do të thotë vetëm me të njëjtat metoda, me një kokë ose me disa koka, të cilat e kuptojnë çfarë po ndodh, e bëjnë demaskimin publik të ngjarjeve dhe të fenomeneve dhe të lëvizjeve që i bën kjo strukturë, edhe tentojnë me shëru, do të thotë kjo është një lloj ndihme ndaj qeverisë, do të thotë forcat patriotike të vendit, kur e kuptojnë çfarë po ndodh, do të thotë duhet ta ndihmojnë qeverinë me metoda të ndryshme që t'i bëjë ballë luftës hibride që zhvillohet. Janë dy çështje që më interesojnë edhe që ngritet gjatë e kësaj përgjigje. Në rënd parë, ne jemi pro investimeve, por njëkohësisht edhe mbrojtjes ambientit apo jo. Edhe e dyta, në një farë mënyrë përmendë agjenturat e ndryshme
Duket që më kapi vesh këtë frazë. Arshiqare, vend jynë, dhe më është një vend strehimi i agenturave të ndryshmi, po sa kanë impact këto në blokimin dhe kontrolimin e qeverisë? Apo thjesht është një perceptim i juaj i jashtëm, një farë mënyre, si vëzhgus edhe si? Si vëzhgus i ngjarjeve i fenomenet që ndodhin këtu, shihen që ka përplasje të sigurimeve të ndryshme, ndoshta do të thosh atë fuqive të mëdhaja, mirë po drejtimin kryesor këtu shihet që ka një shtet europian anti-amerikan, e cila fatkesisht ka arrit edhe qeverit të tjera të imponoj agendat e saj me metoda perfide, edhe si duke të është të njëjta dorë me të njëjtat rezultate që vepran edhe ndaj qeverisë aktuale. Për nga ky lloj perceptimi? Rezultatet janë njësoj. Rezultatet janë të njëjta. Largimi nga fokusi kryesor dhe merë angazhimi me çështje të palëndësishme. Qeveria shpesh herë hum fokusin, e hum drejtimin e qeverisës, merret me gjërat të palëndësishme. Për shembull, një diçka që vrehet, në qofë se një gazetar serios kulumton sot tek mungesat që i bëjnë ministrat, zëvendës ministrat ose stafi tjetër i ministrive në vendin e punës. Dhe thot ka mungesat të jashtë zakonshme, njerëzit shkojnë për të kry punë dhe nuk arrin të kryjnë punë. Ku është vërejtimi inteligent? Ku është një mendja inteligente, që thot në një gjë si kjo? Kur arrin të shkëput qeverin nga komunikimi me popullin, momentin kur realizohet ky, do thot kjo kapja që i themi ne, që i thonë profesorët, kjo është realizuar tëndësisht. Momentin kur qeveria është shkëputur nga baza poshtë, është shkëputur me popullin, me hallet e tij, me dertet e tij, edhe fokusohet me gjana të palëndësishme. Zhvillimi ekonomik, ndalimi i korrupsionit dhe zhvillimi ekonomik janë dy prej fundamenteve në të cilat ngrihet shoqëria jonë, ngrihet shteti i suksesshëm. Ndërsa zhvillimi ekonomik është në stagnim të plotë. A janë të sinkronizume veprimet në rrofshin politik edhe atë ekonomik? Fjala vjen gjithmonë, nuk është që i kemi ndërlidh zhvillimet politike si kur në rastin e asociacionit me zhvillimin ekonomik. A ka ndërlidhje këto dy çështje në ndërmjet vetes? Faktikisht në drejtim edhe në politikë asgjë nuk ndodh rastësisht. Ato mendje të cilat i qasën politikës edhe drejtimit me mendësinë e qeverisjes të aty për atyshme, do të thotë kur mbrim të ajo urë, shohim si e kalojmë, dhe të ato janë mendje të cekta. Edhe zakonisht po i shohim në çdo qeveri që na imponohen. Drejtimi është artë në vete. Mund të drejtoj sukseshëm një njeri ose një grup i njerëzve, një organizatë e cila në radhë të parë e ka vullnetin. Mirë po, nuk është mbrapa asë në dituri. Të drejtosh do të të dish të drejtosh. Edhe të guxosh. Të guxosh është vullneti, do të thotë. Vullneti nuk i ka mungu qeveri, sepse ka qenë një opozitar i mirë, një opozitar që ka mbrojtë edhe kauza më të larta kombëtare, mirë po në drejtimin ekonomik të vendit është në regres të plotë. Si pas vërtimit tim edhe si pas njëzve që e shohin edhe e studiojnë ekonomi. Me që përmendëm asociacionin, ka interpretime të atila ku thojnë që fjala vjen nëse Kosova nuk do t'i kishë pas këto pengesa në rrofshin politik, do t'ishtë e zhvilluar ekonomikisht. Tash është një temë e nxehtë, një gacë e nxehtë në dorën e kryeministrit. Si mendon që do duhet të përfundonte kjo çështje? Te kjo pikë një zgjerim pak më i gjerë do të ishte i duhur. Deklarimi i fundit i Escobar, sado që ishte një deklarat e modifikuar për të qetësuar popullin tonë, që nuk do t'jetë një asociacion me kompetenca ekzekutive, po të bëhet në pajtim me kushtetutën dhe gjërat e tjera,
fshih brenda saj një mesaj tepër sekret dhe tepër serios, në të cilën ne duhet të jemi vigilant dhe të mos apranuem në asë një mënyrë. Asociacioni, qeveria jo nuk duhet të apranoj në asë një mënyrë. Dhe ka diçka tjetër këtu. Ka një sinkron, se kur flasim për sinkronizimin, ne duhet të i futemi pak prapa dhe historisë dhe tëtë. A ka sinkron evropianët, a janë në sinkron me politikat të cilat e detyrojnë qeverin tonë, e iminojnë të gjithë faktorët me cilët ajo rezistan dhe e detyrojnë pastaj të nënshkru e asociacionin. Shembull, ne duhet të themi hapur se Europa ka një, nuk e pranon fajin e saj historik ndaj nesh. Dhe këtë duhet të themi hapur dhe vazhdimisht, Europa nuk e pranon fajin historik që ka kryer mbi shqiptarët. Në vazhdimësi, nga Kongresi i Berlinit, pa që është në Stefanit, Kongresi i Berlinit, ajo i ka dhënë mandat, i ka dhënë mandat për hirë të interesat të saj dhe marrëdhënie me Rusinë, ajo i ka dhënë mandat dhe i ka vënë dorë të lirë shtetit sërbë me të gjitha levat e pushtetit të cilin e ka pas Serbia dhe ka organizu Serbia bashkë me aletat e tjerë në kurriz të tokave shqiptarë, në kurriz të demografisë tonë, i ka lënë dorë të lirë të krye gjenocid, nifët gjenocidi i Toplicës i vitit 1878, dihen masakrat e vitit 1912, dihet lufta minimi i pavarësisë së Shqipërisë në 1920, investimi në Republikën Katolike të Mirëdites për ta minuar shtetin, do të thotë një lloj zajednice sikur tash, me metodologjia e pranimit të pavarësisë së Shqipërisë që të largohet Italia nga Vlora, më thonë, ky ishte kushti i Nikola Pashiqit për ta pranuar pavarësinë e shtetit shqiptar, sepse në mungesë të Italisë prezent aty, Serbia e minonte me një luftë hibride të afatgjatë, e minonte zhvillimin e Shqipërisë, dhe bashkësia ndërkombëtare e miraton largimin e Italisë nga Vlora për hir të njohjes nga Serbia. Pastaj e kemi, do të thotë, aleancën jo të sinqertë me mbretin Zog të Italisë, të Perëndimit me mbretin Zog. Pastaj e kemi aleancën jo të sinqertë të Austro-Ungareze me ne, do të thotë, e cila faktikisht nuk doli shumë profitabile. Pastaj e kemi lufta e parë botërore, do të dihen rezultatet e saj, ku ne u penalizum prapë se prapë. Pastaj i ka lënë dorë të lirë Serbisë edhe pas luftës e dytë botërore, kur dihen masakrat, një prej masakrat i varit, përveç masakrave e vrasjeve në masë të shqiptarëve në Kosovë, të gjitha janë bërë me njohuritë e evropianëve dhe me lejimin e tyre. Intervenimi i NATO-s që ka ndodhë këtu, ka ndodhë me përshkak të fitores diplomatikët të Kosovës që të lidhemi me një aleat i cili është më i fortë se Evropa, më thonë me Amerikanët, dhe thjeshtë janë detyruar ti bashkangjitën intervenimit u shtarak të NATO-s këtu. Mirë po, asë njëherë në asë një rëthan, kjo strukturë e Evropës, kjo politikë e Evropës nuk e pranën fajnë historikë ndajnesh dhe vazhdojnë e insistonë edhe ndërtojnë politika armitsore ndaj kombit shqiptarë. Dhe ku e vrejmë këtë? Ku e vrejmë këtë? E vrejmë se ajo e pranon një qeveri sërbe të Aleksandar Vučić dhe ajo është ish minister i kriminelit të gjykuar në Hagë për krime lufte, ndërsa pa as një bazë, pa as një lëj argumenti, burgos krerët e UCK-s në Hagë. Kjo është njëra prej shenja të manifestimit të tyre, të sinkronizimit të tyre në politiken jo të aleantës së sinqert me ne. Pastaj ka edhe zhvillime tjera. Si ne duhet të ngrisim si pytje, pse bashkimi evropian cakton një emisar ose dy pikrish prej atyre njëzve të cilë shtetet e tyre nuk e ka njohur Kosovën. Shteti i Lajçakut dhe shteti i Borrelit, të dyja shtetet nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Pse caktohen emisarë për këtyre dy shteteve? Kjo është një pyetje të cilën duhet t'i përgjigjet bashkia ndërkombëtare dhe këtu ne duhet të bëjmë rezistencën tonë. Ne duhet të bëjmë rezistencën tonë dhe kësaj, sepse duhet t'i lexojmë drejt aleancat, të cilat janë tepër fluide me bashkimin evropian dhe duhet të thellohemi
në aleancën strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Te sinkronizimi i luftës së Evropës Karshime nesh, shihet edhe një problematik tjetër ma e madhe. Këta gjithmonë tentojnë me ka politikan tonë të cilët vihen në krye, pavarësisht cila qeveri vjen, dhe këtu dominon ndikimi i Francës, e cila në instancat e fundit është një shtet pro-rus dhe anti-amerikan, dhe tenton të minoj shtetin tonë përmes politikanëve tonë, përmes njerëzve tonë, me politika anti-amerikane. Kjo është një hilet të cilët duhet të rezistoj qeveria jonë dhe kryeministri jonë duhet të rezistoj në pafundësi një synimi të tillë dhe një luftë të tillë dhe një kapje të tillë. Bashkëpunimi me këto në kurriz të lidhje strategjike me Amerikën në instancën e fundit mund të llogaritet edhe si tradhti kombëtare. Sepse nuk bëhet pavetdijshëm dhe i dihen rezultatet. Është historia ajo e cila na tregon rezultatet e bashkëpunimit me Evropën. Po, çka nëse një farë mënyre establishmenti aktual, po edhe ndonjë qeveri tjetër që mund të vijë pas saj, nuk mund të rezistoj këtij skenari. Fjala vjen për rastin e asociacionit. Implementohet. Asociacioni është një synim serb, i cili është e dhanë precedentin e saj në me Republikën Katolike të Mirëditës, e ka precedentin e saj në Bosnjë, ku u shkaktua një Bosnjë jo funksionale si shtetë, dhe është njëta metodologjie cila synohet të realizohet edhe në Kosovë. Në dhe kjo dihet, nuk ka nevoj për një analizë të thellë ose për një kokë inteligence për ta kuptuar këtë që. Kjo dihet botërisht, e din se cili. Mirë po, ne duhet t'i rezistojmë në pafundësi i kësaj. Mirë po, ne nuk duhet t'i rezistojmë me fjalë dhe me kuptimin që e dërgojmë atje kryeministrin dhe kryeministri nuk e nënshkruan. Këto punë nuk kryhen kështu. Shteti i thellë, ai që quhet shteti i thellë, ai ku vepron gjithçka, ku kryhen, ku parapërgatitet gjithçka, ne aty duhet veprojmë. Dhe veprimet konkrete duhet shihen. Do të thonë nuk populli shqiptar duhet ta shfryjë valvulën e presionit të cilin për ndërtojnë bashkësia ndërkombëtare mbi qeverinë tonë. Thjesht, populli shqiptar duhet të reagoj dhe unë jam i sigur që do të reagoj dhe nuk do të apranoj në asë një variant asociacionin. Pastaj, ka dhe diçka që... Edhe nëse nënshkruhet? Ka diçka. Asociacioni është nënshkruar për një qeverie më herët. Minimumi që pritej prej ish presidentit Thaçi dhe prej qeverisë që e kanë nënshkrua asociacionin, ishte një kërkim falje. Sepse në analizën shkencore, kjo është një faj, minimumi është një faj i madhë kombëtar, dhe po ashtu realizohet futet të kategoria e tradhtisë ndaj dhëut. Bashkë me demarkacionin të cilin e kanë kaluar deputetet e shitur të vendit, ndaj të cilve populli sa do që i mori në inat, të themi kushtimisht, qëndroj pasiv, dhe tëtë përshkak se friksohi mos veprimin dhe tyre, ose veprimin dhe tyre, friksohi mos për shkakton një lejt destabilizimit ma të tjashëm. Për fatin e kesë, Levizja Vendosje, personin e cili e ka ngrit dorën për të votuar demarkacionin, e ka bërë presidente. Këtë ne duhet të themi hapur, kjo është një skandal i lartë i qeverisë tonë, i qeverisë kurti. Dhe në pavarësisht se synimi për të fituar vota dhe gjërat të tjera, thotë në politikë, me interesat e adheut nuk bëhet hajgare, sepse nuk janë politikantë pronarë të adheut. Nuk jam politikan pronar të kombit. Kombi shqiptar, populli shqiptar është pronari tokës dhe i territorit dhe i shtetit të vetë. Asociacioni nuk duhet të pranohet dhe nuk do të pranohet të jeni të bindur. Nuk do të pranohet. Unë e them këtë me vrojtimet e mija, me cilat e kom paralajmërund, është atë themi krizën e madhe energetike e kom lajmru para 8 muaj para se dikush të flasë për të. Luftën në Ukrajin, analizën për luftën në Ukrajin, që është një luftë e pashmangshme,
unë e kam bërë. Dhe thot, është një zë këtu, që i cili fletë edhe fatkecisht, të themi në thojza, ja që lënë disa gjërave që përgaditën dhe që ndodhen. Unë e di që ato t'i ndodhë, unë e di që ato t'i ndodhë vendit, në qofë se dikush të në tënë ta nënshkruaj demarkacionin. Këtu ka një potencial të jashtëzakonshëm, sa do që është shfryrë me migrimi e shumëtrive, këtu ka një potencial të jashtëzakonshëm reagimi në të cilën as KFOR-i, as policia Kosovës, as organet e sigurimit, as shërbimet sekrete që veprojnë këtu nuk mund ta parandalojnë. Njerëzit po harrojnë diçka. Pronari i vërtet i tokës tonë është populli jonë. Pronari i vërtet i territorit është kombi jonë. Kombi jonë ka me e zhvlefcu edhe këtë qeveri, e edhe se cilin qeveri dhe asociacionin nuk ka për ta pranu. Sepse thjesht është antikomtar dhe është në kundërshtim me interesa strategjike të popullit tonë, në të kombit tonë, në të shtetit tonë. Dhe thotë, mirë për, është shumë e turpshme, është vërtet e turpshme në qoftë se nxitën njerëz dhe shkaktohet frika të njerëz që mos kjo bëhet. Dhe ata fillojnë në një organizim me organizime si që kemi parë, si që kemi parë dhe më herët. Asociacioni duhet hequr dorë prej saj dhe nuk duhet të ndodhë. Organet e sigurisë KFOR-i duhet të di qartë, pastër. Është mesazh i qartë dhe i pastër. Kombi shqiptar me strukturat e veta kombëtare do të reagojë dhe nuk do të rritë duar kryq kashi i asociacionit. Dhe nuk ka fuqi e cila do t'i komandoj. Ata njerëz të cilët nuk e don minimin e shtetit Kosovës nuk mund t'i vëjë në rresht as një fuqi. Nuk mund t'i vëjë as kryeministri Kurti në rresht, nuk mund t'i vëjë as një akademik në rresht, nuk mund t'i vëjë as një fuqi e huaj, nuk mund t'i vëjë as një metodologji, nuk mund t'i rreshtoj ta pranojnë asociacionin. Nuk rreshtohen. Nuk duhet bëhet dhe nuk do të bëhet. Siguria e përgjithshme e Kosovës do të rrezikohet në qoftë se dikush tenton me të vërtetë ta realizojë këtë punë. Mesazhet janë të qarta, njerëzit duhet t'i lexojnë qartë. Mos të harron dikush, këtu ka ndodhur një konflikt i armatosur. Më falni se është turpshme të themi një konflikt i armatosur. Këtu ka ndodhur një luftë për çlirim. Misioni i atij çlirimi nuk është arritur. Këtu ka fëmijë të patriotëve, të dëshmorëve. Këtu ka fëmijë të cilët e presin ditën për të shërbyer atë. Edhe shumë lehtë ata e shohin që shërbimi ndaj atë është do të jetë pikrisht Mitrovica veriu i saj. Nuk duhet të ndodhë. Shkputja e territorit veriut nuk duhet të ndodhë me asnjë lloj çmimi. Ne duhet ta vazhdojmë luftën për çlirim kombëtar dhe për bashkim dhe ky duhet të jetë fokusi kryesor. Duhet të jetë fokusi kryesor. Dhe është të turpshme të nxitën këta njerëz, sepse pasiguria e dheut i nxit forcat patriotike. Ata vihen në lëvizje kur shteti shihet si impotent. Ata kanë frikë. Ata kanë frikë, shkaktohet një frikë e përgjithshme të ta që do të realizohet edhe ky asociacion në dëm të territorit. Dhe në cilin vit po flasim, në cilin shekull, deri kur duhet territorët e Kosovës dhe shqiptarëve të tkurren? Jemi një kom prej 20, themi 20 milion, dhe ende kemi probleme me territorin, dhe pikrisht për shkak të politikanëve të cilët kapen nga shërbime evropiane. Pikrisht për tyre. I til ka qenë kryeministri që e kanë nënshkru asociacionin herën e parë. E është njëjta dorë cilë e vënë në levizje, thjesht për ndryshojnë skenarët. Populli shqiptar është vigilant, nuk do të lejoj asociacionit. Të jeni të bindur. Të jeni të shqiptarët gjithandej të bindur që nuk do të realizohet. As me ndryshime kushtetuse, as pa ndryshime kushtetuse, dhe nuk do të realizohet as me pazarën këmbim të njohjes së Serbisë, as me as një lloj pazari. Mitrovica është territor shqiptar, do të mbetë territor shqiptar, dhe ka për të mbetë gjithmonë për deri sa ka kom shqiptar në këtë troje. Ky është mesazhi im për këtë temë. Falënderit shumë, i preke disa çështje që ndoshta historiant dhe të tjerët që merren me studimet e këtyre ndërveprimeve, këtyre vendimeve në kaluarën jo shumë të largët të Kosovës, do të kenë punë më tepër, sepse fjala vjen çështja e demarkacionit nuk është që ka marrë një epilog
edhe një konkluzion të qartë, nëse ka ndodhur, ka qenë një akt i drejtë apo jo, edhe për shumë çështje tjera. Sidoqoftë, unë të falenderoj për këtë intervistë të shkurt, edhe shpresoj që t'ju kemi edhe herave të tjera në Fol Drejt. Faleminderit.